Me moton të shërbim qytetarve, shkolla e mesme mjekësis Nikola Shtin në të të ofë shënoj patronatin e shkollës dhe 7 prilin ditën botërore të shëndetsis. Para qindrës kulturore dhe në një mënyrë krejtësisht të veçantë, u shënuan këto dy data ku në të profilëve të ndryshme bashkë me profesorët, prezentuan punën e tyre. Të gjithë kalimtarë të erasit patën mundësi që të marin shërbime falas si matjen e tensionit, sheqejt në gjak e të tjera në zërnësit të pakurësuesh për ndani broshura me këshilla mjekësore dhe edukatës shëndetsore. Po pra në vazhdimësi të aktiviteteve që ne kemi bërë gjatë këti viti qëholor, 2013-2014, në vargun e këtyre aktiviteteve sot për të ditës së shëndetsisë, kemi organizuar një promovim të shkollës sonë profesionale me të gjitha profilet e saj, duke i aktivizuar në kuadrë të kësaj edhe gjithë në zënsit të gjitha profileve dhe, dhe masim dënsit të cilët dhanë kontributin e tyre për të treguar rezultatet e kësaj shkolle dhe një për të shërbyrë qytetarve me shërbimet më elementare që mund të takojnë sferës e shëndecisë është hera e parë që realizojt një aktivitet i këti loj. Drejtorisha e shkollës premton se në të ardhmen prite që të realizojnë edhe projekte të ndryshme, ku do të kyqen zënës dhe profesor të kësaj e shkollë. Me rasin e dita së botërore të shëndecis, si dhe patronatit të shkollës të mesë të medicinalit të të tovës, udhësia e shkollës në bashkëpunim e në zansit organizuan këtë shërbim për qytetarët, ku ofrajnë në disa matje bas të shëndecis. Gjithashtu, unionin në të shkollës sonë, ban promovimin e revistës uh, uh, mujore, PULS, dhe jep kështu që të promovoj shkollon të anë, e je jep atë gratis. Por, drejtorisha e shkollës e mjekësis, Shprej Salika, farenderon të gjithë stafin e shkollës të cilët dhanë kontributin e tyre në mënyrat të ndryshme me qëllim që kjo aktivitet të dalë sa më mirë. Në kuadrë të këti aktiviteti, u promovua edhe revista e shkollës e mjekësis plus.